Shqipëria renditet ndër të parat vendin e Evropë për abortin me bazë gjinore dhe në vendin e 11 në shkallë botërore. Për të ndryshuar mentalitetin shqiptar, në Fier është çelur fushata kombëtare e ndërgjegjësimit të titulluar tjetër herë me vajzë me qëllim minimizimin e fenomenit shqetësues të ndërprerjes së shtatzanisë për shkak të gjinisë. Kjo praktik, dëshmi e mentalitetit patriarkal, ka sjell një disbalans shqetësuese mes djemve e vajzave në shoqëri ka pahuar drejtuesja e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për shëndetin, teksa ka theksuar se shifrat janë tronditse pasi vetëm për një dekadë atë vendit ton i mungojnë 21.000 vajza. Jemi mbledhur këtu për të diskutuar një tematikë sa sociale, ashtu dhe me pasoja ekonomike, pasoja mbi numrin e popullsisë në vend dhe për zhvillimin e popullsisë në përgjithësi. Ndërkohë që Shqipëria, si ne të gjithë e dim, ballafaqohet me një numër të lartë të mungesës së fuqisë punëtore, të një emigracionit të shtuar kryesisht në moshën e re, këti fenomeni i mbivendoset edhe vrasja e fetusit në momentin që merret vesh që është vajzë. Në 10 lindje meshkësh në mbasi një femër. Ky është një fenomen që duhet na gjithsej duhet i vërgishtin kokës. Si pjesë e fushatës së aktivizimit të luftës në bazë gjinore është çelur edhe një ekspozit me histori të prezumuara vajzash, të cilat nuk kanë ardhur në jetë për shkak se prindërit kanë vendosur t'i abortojnë. Fotografja Kristina Culaj i ka sjell mesazhet sensibilizuese mjeshtërisht përmes artit e fotografisë, duke i dhënë një tjetër qasje emocionuese fushatës ndërgjegjësuese. Aborti me bazë gjinore është dukuri e përhapur në disa vende të botës, ku fëmijët me gjini mashkullore vlerësohen më shumë se femrat.